kandidatin e pavarur, i përkrahur nga Vlen dhe VMRO DPMN. Dhe pikërisht janë këto 3 komuna urbane të cilat janë të rëndësishme kur bëhet fjalë në definimin e fituesit të këtyre zgjedhjeve. Pa nëse BDI ose më konkretisht koalicioni që udhëheq kjo parti fiton edhe në Tetov, në farë forme atëherë do të kemi një baraspeshim të asaj se kush është fitues e kush është humbës edhe në kuptimin e fituesit për nga numri i komunave. Për shkak se kur flasim për numrin e komunave, jo çdo komunë ka peshën e njëjtë. Pse një komunë rurale nuk mund të jetë e njëjtë me komunën urbane të Çajirit, apo komunën e Tetovës, Gosivarit, Kërçovës, Strugës. Dhe tash për tash është fakt se për nga numri i komunave Vlen është fitues, mirë po deri në 2 tetor mund të ndryshojë sidomos situata në Tetov. Duket për ta mbyllur me zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, duket sikur me këtë rezultat ai rreziku i përfolur për zgjedhjet parakohshme mund të konsiderohet i tejkaluar apo jo? Po mendoj se ka disa faktorë që mund të shkaktojnë zgjedhjet parakohshme. Zgjedhjet parakohshme nuk është se kërkon Partitë Shqiptare ose nuk është se kërkon zoti Ahmeti. Zgjedhjet e parakohshme në radhë të parë varen nga vullneti dhe vlerësimet brenda VMRO DPMN-s që numëron 58 nga gjithsej 120 deputet sa numëron Parlamenti i Maqedonisë. Dhe kjo parti, pra VMRO DPMN, mund të sigurojë në çdo moment një shumicë për të shpërbërë Parlamentin dhe për të shpallur zgjedhjet e parakohshme. Dhe kjo do të thotë se varet nga interesi, vlerësimi i VMRO DPMN-s nëse do të ketë zgjedhje parakohshme. Në bazë të vlerësimit tim, ka shumë gjasa që në fillim të vitit tashëm të ketë zgjedhje parakohshme për shkak se VMRO DPMN po përballet me një rënje shpejt të përkrahjes. Pra në zgjedhjet e 2024-s, kjo parti fitoi 430.000 vota, ndërkohë që në këto zgjedhje ka fituar afërsisht 300.000 vota. Pra ka një rënje për 130.000 vota, edhe pse fitoi numrin më të madh të komunave. Pra fitoi numrin më të madh të komunave edhe me këtë rënje për shkak se opozita maqedonase është shumë e dobët. Pra përbëhet nga disa parti të majta të vogla dhe me një parti LSDM që mbajti pushtetin deri në 2024, por që sot është në rënje të lirë, dhe ka diku 125.000 vota, numër më të ulët rekord që kjo parti ndonjëherë ka marrë. Dhe pikërisht për këtë arsye, kjo parti doli fitues, por njëkohësisht edhe humbsi më i madh i këtyre zgjedhjeve. Dhe duke marrë parasysh këtë trend të rënjes, mendoj se VMRO DPMN duhet të shkojë në zgjedhjet parakohshme për të ndalur këtë rënje, për të ndalur këtë trajektore që i shkon poshtë. E para dhe e dyta duhet të shkojë në zgjedhjet parakohshme për shkak se kjo rënje është rezultat i izolimit dhe bllokimit të procesit integrues në Bashkimin Evropian. Dhe ky proces ka kohë, pra nga 2022 është i bllokuar nga Bullgaria, e cila kërkon zbatim të propozimit francez dhe integrim ose përfshirje të bullgarëve etnik në kushtetutë. Më lejoni të shfrytëzoj përgatitjen dhe aftësitë tuaja analitike edhe sa i përket realitetit në Kosovë. Unë e di që ju i ndiqni me shumë vëmendje zhvillimet atje dhe doja të lidhesha pak dhe me atë konceptin e përplasjes mes shqiptarëve që folëm pak më herët në Maqedoninë e Veriut, e shikojmë edhe në Kosovë, vetëm pak momente më parë, qeveria e zotit Kurti nuk i mori votat e nevojshme për të konsideruar e miratuar dhe vjen një zhvillim i tillë, pra një vot kundër masivisht nga një opozitë që gjithashtu nuk i ka votat për të krijuar një qeveri të saj. Paktën nëse do të lexonim pa pazare politike, që mund të ndodhin në çfarëdo lloj momenti, numrat në parlamentin e Kosovës. Si shikoni ju krizën politike në Prishtinë? A do të ishte në këtë rast për shembull zgjidhja më e mirë, siç na tha një tjetër i ftuar pak më parë, kalimi direkt në zgjedhjet parakohshme pa humbur shumë kohë me qeveritë të opozitës apo zgjedhjet e tjera të ndërmjetme? Unë mendoj se zgjedhjet e parakohshme mund të rezultojnë me të njëjtat numra si zgjedhjet e 2 shkurtit ose gjatë muajit shkurt. Nuk e di saktë datën kur u mbajtën. Po. Pra nuk ka ndonjë dallim
në mbështetje të partive politike në Kosovë që mund të tregoj për ndonjë rezultat tjetër. Pra, do të kishte logjik që të mbajnë zgjedhje dhe të fitohet rezultati i njëjtë. Andaj mendoj se është më mirë që të zbatohet ajo që u zbatua në 2020, kur Hashim Thaçi, atëherë si president, për shkak se zoti Kurti nuk arriti të formojë qeverinë, si fituesi atyre zgjedhjeve, ai ja kaloi mandatin zotit Abdullah Hoti nga LDK, si partia e dytë, dhe ai arriti të formojë qeveri. Dhe kjo mendoj se do të ishte një tentim për të shtrydhur të gjitha mundësitë institucionale, kushtetuese që Kosova përfundimisht të formojë institucionet e saj. Dhe kjo mendoj se ka më shumë gjasa të ndodhur, për shkak se, siç përmenda, zgjedhjet e parakohshme nuk besoj se do të jenë zgjidhje e këtij ngërçi politik që po ndodh në Kosovë, që natyrisht faturën e paguajnë qytetarët e saj. Ne personalisht nga ka bërë shumë përshtypje qetësia e zotit Kurti gjatë gjithë këtyre muajve, javëve, teksa afronin këto skadenca kushtetuese. Një qetësi që e shfaqet dhe sot, deri në momentin e fundit, deri në momentin kur lexoj emrat e kabinetit qeveritar që i propozoi parlamentit të Prishtinës. Ju si keni shpjeguar nga lind, nga buron një qetësi e tillë e zotit Kurti? Gati një mungesë totale dëshire për të tentuar ndonjë marrëveshje politike me opozitën? Unë mendoj se është strategji e tij që të mos formoj institucionet dhe të blej kohë. Pa është një strategji që mbase kërkon që të afrohet deri diku në fillimin e vitit të ardhshëm, kur duhet të zgjidhet presidenti i ri i Kosovës dhe të arrijë që të spostohet në atë institucion, ndërkohë që qeverinë ta lë në duart të PDK-s, apo edhe në parti tjetër. Dëshiroj këtë ta bëj sipas vlerësimit tim, për shkak se Kurti është i vetëdijshëm se ose do të duhet të bëj kompromisin ose marrëveshjen e madhe me Serbinë, ose do të duhet të largohet nga skena politike. Dhe kështu mendoj se ai do të kërkojë një strehim të strategjik, do të thoja, nga në politik për të ikur asaj përgjegjësie historike, me qëllim që pas një periudhe më turbulente, pas marrëveshjeve të mëdha, ai të rikthehet sërish në skenë siç është tani ose siç ka qenë disa vite më parë. Pra mendoj se bëhet fjalë për strategji dhe kalkulim thjesht politik zotit Kurti, që të mos marrë përgjegjësinë për marrëveshjet historike që duhet t'i bëj me Serbinë. Ju e keni parasysh se në 2020 kishte një marrëveshje që quhej marrëveshja e Washingtonit, e arritur